Si në gjithë Kosovën, edhe në komunën e Prizrenit, së do shtë mbajtur testi maturës shtetërore, ku në këtë komunë është organizuar mbajtja në 8 qendra. Si pas njoftimi që i dha televizionit ton koordinatori maturës shtetërore 2018 në Prizren në gjatë Maçkaj, i cili tha se në këtë afat në testin e partë, të këtë afati i nënshtrohen 978 maturant. Po, sot është pjesa e parë e testit maturës edhe në komunën e Prizrenit. Numri i maturantëve që i nënshtrohet provimit maturës në afatin e Gushtit është 978 maturantë të të gjitha shkollave të mesme të larta, gjimnazet dhe shkollat profesionale. Në të gjitha qendrat, po vetëm sa vizituam të gjitha qendrat, bashkë me komisionin e DKA-s, në të gjitha qendrat ka filluar testi me kohë, asnjë problem nuk ka pasur në asnjë qendër të testuese, që janë caktuar prej drejtorisë komunale të arsimit, që gjithsej janë 8 qendra në 6 shkolla. A i tha se në të gjitha këto qendra testi ka filluar me kohë dhe nuk ka pasur asnjë problem për ta filluar, edhe për faktin se nga ministria përfaqësuesit kanë ardhur me kohë, por edhe përfaqësuesit e komunës së Prizrenit kanë shkuar me kohë në 3 komunat ku janë caktuar, tha zotri Maçkaj. Antarët komisionit të ministrisë kanë qenë me kohë, janë prezantuar DKA, testet janë marrë me kohë brenda DKA-s, janë shpërndarë në përqendra me antarët komisionit edhe DKA-s dhe të Mashtit. Dhe gjithë administrusit që kanë qenë të komunës së Prizrenit të dedikuar për testin e maturës në komunën e Suarekës, Dragashës dhe Mamushës, kanë shku me kohë, janë sistemu me kohë në autobusa dhe gjithë shka është në regullë. Derisa, pjesa 2 të këti testi organizohet me datën 1 shtator 2018. Pjesa 2 e testit maturës edhe në komunën e Prizrenit në badmë 1 shtator në të njëta qendra.